Përshëndetje, do të flasim dhe do të shikojmë disa ushtrime në këtë temë kur kemi të bëjmë me zgjidhje problemash që na çojnë në një shtrim ekuacioni. Pra, do të jenë disa problema që ne do arrim të zgjidhim duke krijuar një ekuacion. Le të kemi problemën e parë dhe kemi që shuma e dy numrave tek të një pasnjëshëm është 172, gjeni numrat. Si do të bëjmë zgjidhjen e kësaj probleme? Duke shënuar me x numrin tek që ne nuk e njohim, duke qenë se nuk e njohim, unë e shënova me x, i një pasnjëshmi i ti do t'jetë çift, por ne duam të një pasnjëshmin e ti tek. Pra një pasnjëshmi i ti do t'jetë x plus 1, por ky do t'jetë numër çift. Pra ndaj i një pasnjëshmi i ti do t'jetë x plus 2, që ne të marim numrin tjetër tek. Pra, dhe të supozojmë se numri që ne kemi është x, është tek, dhe një pasnjëshmi i ti përsëri tek do t'jetë x plus 2. Dhe dishë shuma e këtyre dy numrave do t'jetë 172. Pra, ne u më të shkruaj që x plus 2 do t'jetë baras me 172. Atër x plus x do të marë 2x, 2x plus 2 i baras me 172. Heq plus 2 duke zbritur 2 të dyja anëve. Pra jam 2x plus 2 minus 2, baras me 172 minus 2. Që këtej ikën 2 dhe marë që 2x i baras me 170. Pjestoj me 2 të dyja anët, pra bëj pjestimin me 2, 2 me të 2 do thjeshtohet dhe marrë që x do tjetë i barabart me 85, 170 pjestim për 2. Duke qënë se x është 85, pra një numër do tjetë 85 dhe numëri tjetër do tjetë 87, një pas një shmit i 85-ës tek është 87. Po të bëj shumën 85 plus 87, 7 plus 2, 7 plus 5, më falni, 12, 8 dhe 8, 16 dhe 1, 17. Shuma e tyre është 172. Në rastin e dytë, kemi që drejtkëndçi i parë dhe drejtkëndçi i dytë kanë si përfaqe të barabarta. Por, ju shikoni që drejtkëndçi i parë ka për masat 3 dhe 4x minus 1, ndërsa drejtkëndçi i dytë ka për masat 2x plus 1 dhe 5, por di që si përfaqet e tyre janë të barabarta. Pra, duke qënë se unë di që si përfaqet janë të barabarta, le të gjemë se cilën nga si përfaqet dhe më pas ti barazojmë. Atëherë për të marë zgjidhjen e këti ushtrimi, ne duhet të bëjmë kalimin ose shtrim të këtyre problemeve dhe si ekuacione. Atëherë si përfaqja e drejtkëndqit të parë do të jetë 3 her 4x minus 1, pasi për masat janë 3 dhe 4x minus 1. Ta shkruajm pak në formë më të thjesht, do të jetë 12x minus 3. Hap një klapa 3 her 4x minus 12x, 3 her minus 1 minus 3. Si përfaqja e drejtkëndqit të dytë, drejtkëndçi i dytë ka për masa 5 dhe 2x plus 1. Pra do tjetë 5 që shumëzon 2x plus 1. Ta shkruajmë dhe këtë së dyshin më thjesht, do tjetë 10x plus 5. Atër ne thamë që së njëshi është baras me së dyshin, sepse na ishte dhe nga ushtrimi që si përfaqet ishin të njëjta. Kështu që unë mund të shkruaj që 12x minus 3 do t'jetë e barabart me 10x plus 5. Atër filloj dhe eliminoj këtë 10x-in që kam nga ana këtej për të mbajtur të panjohurat në anën tjetër. Kështu që dojmë 12x minus 3 plus 10x baras me 10x plus 5 minus 10x. Eliminoni 10x-in me 10x-in që këtej dhe do të marrem 12x plus minus 10x këtu. Kujdes, do zbresim minus 10x të dy anëve, më falni. Kështu që jemi 10x minus 10x nga ana tjetër,
që do të reduktojnë 12x minus 10x do të jetë 2x. 2x minus 3 do të jetë baras me 5, sepse këtë im ngel vetëm 5-a. Atëherë të heqim minus 3 duke u shtuar të dy anëve plus 3. 2x minus 3 plus 3 baras me 5 plus 3. Atër minus 3 ikën me minus 3 dhe më ngel që 2x-i do tjeti barabart me 8. Pjestoni të dy anët me 2, nga ku do të marim që x-i do tjeti i barabart me 4. Po nëse x-i është 4, atëherë sa do jetë si përfaqa e këti drejtë këndëshi? Për masat e këti do t'jenë 3 dhe x-i është 4. 4 her 4 16 minus 1, 15. 3 her 15, si përfaqa e këti do t'jetë 25 njësi katrore. Le të shohim për drejtë këndëshin e dytë, për masat e këti do t'jenë 5 dhe 2 her 4, 8 plus 1, 9. Pra, 5 her 9, 25 do t'jetë dhe si përfaqa e këti, 25 njësi katrore. Pra, arritëm që me anë e shtrimit të një ekuacioni ne të bënim zgjidhjen e kësaj probleme.